Prej tre javësh ministri I Brendshëm Sander Leshaj po përballet me faktin se ka në përdorim një makinë të llojit BMW seria 7, për të cilën thuhet se ministria e ka blerë 150.000 euro. Gjithashtu ministri Leshaj nuk pranon të publikojë letrat e pronësisë dhe çmimit të makinës, pa çka se e ka detyrim ligjor si I paguar nga taksat publike, duhet të përballet me info që dalin nga zyrat e tij dhe të qeverisë. Një info e tillë ka ardhur në redaksim Pamfleti nga burime brenda policisë së shtetit, sipas të cilve rezulton se makina luksoze që po përdor ministri Sander Leshaj nuk është blerë nga shteti, por shteti e ka sekuestruar nga pronat e krimit. Referuar informacionit policor, ajo është bllokuar në muajin maj 2019 në zonën e Korçës dhe ka rezultuar me targa gjermane false G1331 e numër shasie të ndryshuar, ndërsa në muajin tetor 2019 është kaluar në sekuestro konservative, duke e transferuar në rezervat e shtetit. Madje është përdorur disa herë nga zyrtarë të lartë policie, ndërsa para tre muajve ja kanë çuar ministrit të tyre si mirënjohje për sukseset në luftën kundër krimit e korrupsionit me tenderët. Dhe Sandri, që e marrin përdore, siç thoshte Jovan Bregu, vuri menderin e dërmuar nga blindat e ushtarisë, e pranoi, u rehatua dhe nuk po e lëshon. Madje as nuk sqaron se si është e vërteta e kësaj makine misterioze që ka shkuar si çështje deri në Europol. Fundja nuk është fundi I botës, pse edhe ministër Sandri e ka ngrënë nga vartësit duke përdorur makinë me probleme ligjore, pasi në vitin 2000 edhe paraardhësi I tij Spartak Poçi u kap nga policia greke në Kakavi me makinë të vjedhur të bler me tender tek trafikantët. Pa çka se ministri nuk sqaron akuzat për këtë makinë, janë shumë gjëra që dihen e nuk mund të fshihen. Mes tyre edhe këto katër fakte. E para, vetëm 2 orë pas denoncimit në media, makinës ju hoq targa gjermane G1331 dhe ju vendos targa shqiptare AA976UT, që sipas regjistrit të zyrave të drejtorisë Gonxhe, I përket serisë së makinave që targohen në qarkun Durrës. E dyta, makina BMW seria 7 me targ AA976UT, që po përdor ministri Leshaj, deri më 19 shtator 2020, nuk figuron në regjistrin e pagesave të drejtorisë së transportit si makinë të shtarguar nga pronësia në Gjermani dhe targuar si pronësi në Shqipëri. E treta, makina BMW seria 7 me targ AA976UT nuk figuron në regjistrat e makinave që Garda e Republikës përdor për personalitetet e larta të shtetit, madje as makinat personale, siç ka regjistruar Rama, makinën personale që I dhuroi vëllai Olsi pas marrjes së mandatit të dytë. E katërta, me ligj, blerjet e makinave të policisë, gardës, shishe burgjeve blien me tender nga Agjencia e Blerjeve të Përqendruara në vartësi të ministrit Leshaj, por në regjistrat e tenderve nuk rezulton të jetë bler BMW seria 7 me targë gjermane G1331. Fakti që ministri Leshaj refuzon të publikojë të dhënat e kësaj makine, duke filluar nga origjina e futjes në Shqipëri, targat, numri I shasisë, kalimi në kufi e dogan, çmimi dhe pronësia aktuale, krijon dyshime që duhen hetuar nga SPAK si organ drejtësie. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.